Marku. Doktor Berisha, gjithë populli e di mirë se ti ke një çelës për të larguar Edi Ramën nga pushteti kriminal që ka pushtuar. A do ta hapësh këtë muaj që në verë të vijmë A do ta hapësh këtë muaj që në verë të vijmë e të çmallemi në vendin tonë? Nxirre atë çelës të lutem. Zemërimi qytetar, revolta qytetare është çelësi i vetëm për të larguar Edi Ramën dhe bandën e tij. Dhe ne do bëjmë gjithçka që kjo të ndodhë sa më shpejt. Delvi Sinanliaj, Zoti Berisha, mediat në Meksikë kanë shkruar për mafien shqiptare, ku i përmendin si të lidhura me kartelet meksikane dhe të përfshira në trafik droge. Ndërkohë, një prej personazheve që sipas këtyre mediave pastron paratë e karteleve meksikane është pritur nga Edi Rama në zyrë, konkretisht Luftar Hysa. Sa e minon integrimin në BE kjo politikë e Edi Ramës për t'u lidhur me kartelet e drogës dhe sa e dëmton raportin me aleatin tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Mendoj se, siç e dini, Shqipëria është vendi, shteti i parë dhe narkoshteti i parë dhe i vetëm në Europë. Lidhjet me Sinaloan, lidhjet e Edi Ramës me Sinaloan janë një problem madhor sigurie për Shqipërinë, Europën dhe botën. Janë një rrezik shumë serioz. Por këto janë vetëm një aspekt sepse lidhjet e Edi Ramës me kartelet janë polivalente. Janë një numër tjetër i madh kartelesh me të cilët Edi Rama mban lidhje direkte dhe kërcënon me të sigurinë e rajonit dhe më gjerë. E vërteta është se këto klane, këto këto kartele janë armike të egra të shqiptarëve, të Shqipërisë dhe po e shkatërrojnë atë. Këto ditë, në qoftë se keni ndjekur, Edi Rama flet për ndërtimin dhe përpiqet të ndërsejë ndërtuesit kundër opozitës, pse opozita denoncon kullat, grataçelet e drogës dhe korrup si monumente droge dhe korrupsioni. Unë do t'u them shqiptarëve me këtë rast, se ne nuk jemi kundër ndërtimit. Absolutisht jo kurrë. Por jemi kundër makinerisë gjigande të larjes së parave të drogës në ndërtim dhe ndërtimit të karteleve të drogës, sepse ky ndërtim, sepse ky ndërtim është ndëshkim i madh për shqiptarët, po shkatërron ekonominë. Po shkatërron ekonominë e Shqipërisë. Është e vërtetë që disa mijëra, dhjetra mijëra punësohen. Por është e vërtetë nga ana tjetër se qindra mijëra të tjerë falimentojnë për shkak të parave të drogës. Që s'i ndërtojnë me para droge, po i ndërtojnë me djersë balli. Është e vërtetë se këto ndërtimet e klaneve të drogës kanë kanë rritur në stratosferë çmimet e, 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 e banesave dhe kanë bërë mollë të ndaluar për qytetarët e Tiranës dhe shqiptarët detyrohen të largohen. Është e vërtetë se paratë e drogës që ndërtojnë kullat e drogës kanë rrëzuar përdhe euron dhe euron dhe dhe dollarin. Kanë shkatërruar me me dhjetra mijëra ndërmarrje eksporti dhe kanë zënë nga Shqipëria qindra mijëra shqiptarë për shkak të humbjes vendeve të punës. Pra, ndërtimi me pare droge është është ndëshkim për qytetarët shqiptarë. Qeveria e Partisë Demokratike është zotuar se do të ndërmarrë ndërtime vetëm e vetëm për të shkatërruar për të shkatërruar ndikimin e tmerrshëm të karteleve të drogës mbi ndërtimin në Shqipëri. Se ato do shiten me çmime të leverdishme, në mënyrë që të rinjtë shqiptarë të mund strehohen dhe do u jepen kredi. Pra, Këto kulla droge kanë bërë emergjente një politikë sociale strehimi dhe ne qëndrojmë plotësisht pas saj. Maksi Boni, Doktor, e çuditshme se si nuk paska komente negative sot. Me sa duket administrata aktivisti ka marrë pushim. Meqë është dhe Pashkë. Tani them një gjë që ata hajdutët s'kanë as Pashkë, as Bajram. Po janë duke tret vjedhjet e tyre. Se Zoti nuk i pranon ata që vjedhin të varfrit për të krijuar pasurinë e tyre. Në vazhdën e asaj që po thonit, Çajup Shehaj, Zoti Berisha, Edi Rama, njeriu që ka orkestruar pastrimin e parave në ndërtim nga Durrësi, u shpreh se do të bëjë politikë për strehimin social. Me pak fjalë, paralajmëroi se strehimi social do të jetë karta elektorale e tij në 2027-ën. Po a mundet të bëjë propagandë për strehim social një njeri që bashkëpunoi me kartelet për pastrimin e parave në ndërtim dhe sa është rreziku që me paratë e taksave të shqiptarëve të subvencionojë blerje apartamentesh tek sipërmarrës të lidhur me krimin e organizuar? Papagalli ka përsërit premtimin tonë, por, por, Të garantoj që nuk do i përmbahet. Sepse atë ai është udhëhequr vetëm nga por atij i diktojnë çdo gjë kartelet e drogës. Dhe ryshfeti katet që merr ai në kulla dhe pallate. Kështu që ajo e, e, e ndërtimit social është thjesht një pjesë e programit e deklaruar nga unë në, në dhe Partia Demokratike në një seri rastesh Por ai nuk e ka ndërmend, sepse nuk ia ndjen atij. Pyete pak, pyet qytetarët e Durrësit që u përmbytën në mënyrë në mënyrë të dhimbshme, e them këtu, domethënë, e them ka e jam ndjer shumë kam ndjer shumë dhimbje ato ditë kur i shihja mbi me qindra mijëra banesa të përmbytura. Cili prej tyre ka përfituar qoftë dhe një qindarkë dëmshpërblim Nga ajo përmbytje që në fakt ishte e kombinuar, ishte sigurisht shirat, por absolutisht ishte zënia me dorë, e krijuar me zënia e kanaleve dhe vjedhja e pompave të hidrovorit në Hamallë dhe tjetra spostimi i hidroforit tjetër në një nivel që lejon nuk kapte ujëra. Pra, ishte hom ishte e e e bërë me dorë ajo përmbytje pothuaj jam thonë. Çfarë dha ai qytetarëve të Durrësit? Asgjë. Por qytetarët e Durrësit duhet ta kapin ata, unë tani më kanë thënë mos thuj me domate se është shtrejtuar domatja. Po, po ta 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 gjuajnë me vezë dhe me me diçka tjetër. Të gjejnë një gjë që ta ta gjuajnë, domethënë. Tani nëse më shkruante një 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 bashkëbisedues, më një Anëtar i Partisë Demokratike, Doktor mos thuj ma për domate se rrit çmimi i domates dhe nuk na del hesapi.